Inshallah, dhe mirë se erdhët të gjithë dhe të dashur miq. Do të kemi sot të ftuar në programin ton një futbollist, një nga emrat të cilët na kanë bërë të ëndërrojmë me golat e tij që ka shënuar pikërisht për ekipin ton kombëtar. Jemi lumturuar të gjithë, kemi gëzuar të gjithë. E sot në studio ne do të kemi për një intervistë shumë të veçantë sportistin Erjon Bogdani. Është një nga futbollistët sigurisht më të mirë shqiptar, por ai sot vjen për të na rrëfyer për një moment shumë të rëndësishëm në jetën e tij profesionale, për një ndryshim të madh dhe të rëndësishëm. Pra do ta flas për të ardhmen e tij dhe për planet e reja dhe të afërme në fakt që ai sapo ka nisur ti realizoj. Po kështu në këtë intervistë do të mësojmë shumë edhe rreth familjes së tij, bashkëshortes së tij dhe djalit të tij. Një intervistë si asnjëherë tjetër me Erjon Bogdanin. Ndjekim fillimisht profilin e tij. Yeah, you can be the greatest, you can be the best, you can be the King Kong banging on your chest, you can beat the world. The war, you can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock. Yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Gotes! Yes, Gotes! Ai është golshënuesi rekordmen i kombëtares shqiptare, si dhe një ndër emrat më të njohur në futbollin shqiptar. Erjon Bogdani, sulmuesi i njohur, ka qenë gjithashtu edhe një ndër të parët djem që do të përfaqësonte denjësisht emrin e Shqipërisë në arenën e futbollit ndërkombëtar. Bogdani ose Bogu, siç e kanë thërritur për vite me radhë shokët e skuadrës, e nisi karrierën e tij si futbollist në vitin 1994 me skuadrën e Partizanit. Paralelisht me aktivizimin e tij të suksesshëm te kjo skuadër për thuajse 3 vite, ai fal aftësive të shkëlqyera si sulmues, u bë shumë shpejt pjesë e ekipit kombëtar. Vitin 1996 do të sillte edhe debutimin e tij të parë me fanellën kuq e zi në një ndeshje miqësore kundër ekipit të Bosnjë-Hercegovinës. Pas 3 sezonesh të suksesshme me ekipin e Partizanit, sulmuesi shqiptar u spikat për talentin e tij dhe u transferua fillimisht në Turqi, tek skuadra e Gençer Ljubigit dhe më pas në ekipin e NK Zagrebit në Kroaci. Në vitin 2000 do të vinte oferta për të luajtur në kampionatin e ëndrave, pikërisht në Serie A në skuadrën e Reginës. Ancora il passaggio dentro l'area, Bogdani tutto solo, 1-0 a favore della squadra calabrese, la gioia del giocatore albanese si sfoga sotto la sua curva. Pas tre vitesh me Reginën, Bogdani huazua fillimisht për një sezon tek skuadra e Salernitanës në Serinë B dhe një vit më vonë tek skuadra e Veronës. Duke u cilësuar si një nga lojtarët kuq e zi më të suksesshëm në futbollin perëndimor, shumë skuadra në Serinë A u interesuan për të dhe vlera e tij si futbollist në vitin 2005 arriti 1.8 milion euro. Në CV-n e futbollistit shqiptar numërohen gjithashtu edhe disa klube të tjera të rëndësishme të Serisa, si Kievo, Livorno dhe Cesena. Në ekipin kombëtar, fanella me numër 22 ka shënuar plot 19 gola në 73 ndeshje zyrtare. Prej qershorit të vitit 2013, sulmuesi 37 vjeçar është tërhequr nga futbolli aktiv, por nuk është larguar tërësisht prej tij. Shumë shpejt ai do të jetë pjesë e fushave të blerta, tashmë në një tjetër pozicion. Për herë të parë në një intervistë në faktu në studio, se gjithmonë e ka ndodhur që marrim intervista në fushën e blerët para ndeshjeve ose pas ndeshjeve, kurse tani e pak më qetë apo jo? Po, më pak impenjime. Po, po. Sepse ka ndodhur një ndryshim shumë i fortë në jetën tënde apo jo? Po, është e vërtetë. Kam para një viti lash futbolli dhe meqense gjithë jetën time kam luajtur futbolli, kam dedikuar futbollit, tash jam duke bërë këto kurset e trajnerit.
Dhe tani jam duke bërë kursin e fundit që mbaron mbas një viti. Ne do të mësojmë sigurisht më tepër rreth këtij momenti transition, sa e lehtë apo sa e vështirë që për ty kjo vendimarrje, pra të ndahesh nga futbolli, nëse ti ndjehesh ende në fakt në formë të mirë fizike për të luajtur, pse bëre pikërisht në këtë moment këtë zgjedhje, por një koment të parë një herë për ndeshjen Shqipëri-Portugali, duket se filloi me këmbë të mbar apo jo? Po, filloi me këmbë të mbar, mbiles mbas ndeshjes isha shumë i gëzuar si çdo shqiptar, për arsye sepse kam luajtur me ekipin kombëtar dhe ke luajtur për shumë vite me ekipin kombëtar, po nuk diskutohet, kam bërë edhe shumë gola me ekipin kombëtar, megjithatë kur fitoi ishte një ndeshje shumë e bukur. Ekipi kombëtar luajti shumë mirë dhe me një skuadër të tillë siç është Portugalia, të fitosh atje është megjithmonë edhe të fitosh në Portugali. Portugali është shumë e rëndësishme. Megjithatë kundërshtarët në grup i kemi shumë të fortë. Por neve në qofë se do të lozim si shlosin në Portugali, që ti impenjohemi 100% që ta impenjohen dhe kundërshtarë, për sysim se kemi kundërshtarë si edhe Serbia është e fortë, edhe Armenia është dhe Danimarka, nuk diskutohet që them që do bëjmë hapa shumë për para. Shpresojmë, urojmë, dëshirojmë shumë. Kemi kohë që presim në fakt, që të bëjmë një hap më shumë gjithmonë përpara. Kjo ka qenë një ndeshje e vlefshme për kampionatin evropian apo jo 2016. Kështu që kemi ende rrugë përpara për të shkuar deri ndoshta në ato skuadrat e kualifikuara në fazën tjetër. Por më thuaj diçka, ti vetë ke qenë sulmues në skuadrën e një skuadre futbolli. Duket sikur sulmuesit marrin pak merita më tepër se sa të tjerët e një skuadre, pavarësisht është një lojë në grup loja e futbollit, se vetëm nuk mund të bërë dot asgjë, por duket sikur evidentohen pak më shumë se të tjerët? Është e vërtetë, megjithatë sulmuesi ka dy anët e medaljes. Kur shënon gol nuk diskutohet, domethënë që merr për herë duhet të kitet ose del për heroin ndeshjes. Dhe kur nuk shënon për një kohë të gjatë për herë është i kritikuar. Megjithatë tani pak a shumë ka ndryshuar çik gjërat, për arsye se edhe ndeshjen me Portugalin e vërtet domethënë Bala i bëri një gol shumë të bukur, që realizoi një gol shumë të bukur dhe dha 3 pikëshin kombëtarëve shqiptarë. Megjithatë një lojë shumë të bukur ka zhvilluar komplet ekipi, duke filluar nga portieri, mbrojtja dhe mesfusha, janë sifrikuar dhe lojtarët që janë futur nga stoli dhe për mendimin tim tani shikohet më shumë loja në grup se loja e sulmuesit ose e mbrojtjes. Erion, si është ta shohësh tashmë ndeshjen nga pozita e një personi i cili është tërhequr nga futbolli? Domethënë, çfarë ndjesish provon? Edhe më thuaj si ke jetuar këtë vit të parë? Është bërë një vit që kur ti ke marrë këtë vendim, vendimin e tërheqjes nga futbolli, që është një lajm i cili ka befasuar të gjithë sepse ti dukesh në formë shumë mirë fizike, ëh, nuk e di se si janë ato parametrat në fakt që duhet të ketë një futbollist në fushë. Por pse e morë pikërisht në këtë moment, domun para një viti këtë vendim? Është e vërtetë. Mora në këtë moment për arsye se un vetë kur e fillova futbollin e fillova si hobi, për arsye sepse edhe familja ime, babai dhe nëna, këm ngulnin për herë të shkollat, bësha shkollën dhe realizova duke mbaruar dhe universitetin për ekonomi. Dhe shifsha futbollin dhe më dhënë si hobi. Dhe kur e lash futbollin, ishin 8 vjetë ose 9 vjetë e fundit që unë kisha luajtur për herë në kategorinë e parë në Serie A, që kam luajtur me shumë kampion, me shumë lojtarë shumë të mirë, dhe mendoja, domethënë mendoja thjesht nga edhe pak nga mosha, po mendoja domethënë që nuk kisha ndonjë kërkesë në kategorinë e parë, kisha kërkesë në kategorinë e dytë ose në një vend jashtë Italisë. Dhe vendosa që ta leja futbollin, për arsye se thash më mirë ta lej futbollin që ta lej futbollin e luajtur në Serien A se sa të shkosha të luaj e pra futbol në kategorinë e dytë, sepse edhe mosha mas një vit, ose një vit më shumë, ose një vit më pak nuk bën diferencë. Thash më mirë kujtohem për erë me duhet të kitë, ose si Erjoni që tha për erë maksimumin fush dhe luajtë një se sa më mirë të lejon futbolin se sa të mlejë futbolin. Kjo ishte dhe më thënë ajo moto e ime. Ke jetuar kohë të lavdishme, sepse të mendosh në vitet 2000, kur ke arritur të angazhohesh edhe të kontraktohesh nga Serie A, ka qenë një gjë e paprekshme, po thuaj se ka qenë një emocion shumë i veçantë, për arsye sepse unë Serie A e shikoja në televizor dhe nuk e mendoja veten të luaja kundër shumë kampionve, kundër shumë kanë qenë lojtarët më të mirë në botë që kanë luajtur në Serie A. Dhe nuk e mendoja vetëm, megjithatë kur shkova, domethënë isha shumë i emocionuar dhe pastaj nuk isha i emocionuar, isha emocionuar domethënë na do ta mbaja unë Serie A, se nuk është e thjeshtë që të ikësh në Serie A, është që ta mbash. Të qëndrosh. Unë fetikisht në Itali kam luajtur për 13-14 vjet
dhe fajtikisht jam shumë i gëzuar me karrierën që kam bërë atje. Në fakt, për çdo sportist besoj që para përgatiten edhe psikologjikisht shumë herët, që do vinë një moment në jetën e tyre kur sërish do ndjehen ende shumë të rinj dhe shumë në formë mirë fizike dhe ndërkohë do duhet të ndalojnë. Do të ndalojnë, të ndërpresin tërësisht atë lloj aktiviteti me cilin janë marrë deri në atë moment dhe të hapin një kapitull të ri në jetën e tyre. Sa i vështirë është ky moment nga ana psikologjike për një sportist? Po, është e vështirë, nuk diskutohet, është e vështirë për arsye sepse është që duhet ta ndryshosh komplet zanatin dhe fajtikisht është komplet e kundërta, domethënë me një njerëz thjesht normal, për arsye sepse një njerëz thjesht normal, flas domethënë nga mosha 20 deri në 35 vjeç, përgatitet shumë mirë për arsye që do të marrë një zanat, një rrugë ose një zanat, kurse si futbollist domethënë 35 vjeç duhet ta lesh atë zanat që ke luajtur për nuk e di, për 16-17 vjet do fillosh komplet një zanat tjetër. Nga e para. Nga e para. Megjithatë nuk ka për mendimin tim, domethënë e kam parë domethënë në një konvertim pozitiv, për arsye se them jam akoma ri, kam shumë energji pozitive për t'i dhënë dhe futbollit, po edhe në një gjë tjetër përveç futbollit. Dhe ajo që Erion Bogdani ka vendosur të bëjë është të vazhdojë të në fakt mbetet në fushën e futbollit, por tani me trajnimin, në një tjetër dimension, le të themi, të këtij sporti. Aktualisht ndodhesh në Shqipëri, sepse jeton në Itali me familjen. Po, jetoj në Itali, po fajtikisht është kam zhvilluar këtë kursin e trajnerit, janë tre kurse. Është UEFA A që unë e bërë në Itali, është UEFA B që e bërë në Itali. Pra që të bësh trajner i mirë, nuk mjafton të kesh qenë një sportist i mirë. Jo. Duhet të bësh kurse dhe të specializohesh për këtë gjë. E vërtet. Është komplet një zanat, komplet ndryshe nga futbolisti. Për syze dhe trajneri ka të bëj me 20 ose 22 karaktere komplet të ndryshme, do t'i shofësh, do më thëmë, futbolistët edhe në planin uman, do t'i mësosh ato, do më thëmë, ka mënyra lojës, e se ti mendon që t'luaj skuadra, dhe ka, është komplet, do më thëmë, një zanat komplet ndryshme nga... Ne kemi gjiruar Erionin, në fakt, kemi vajtur me kamerën tonë, pikërisht për të ndjekur një orë trajnimi. Ka qenë ora e mjekësisë sportive, quaj lënda që keni marrë në kohën kur ne kemi gjiruar, edhe aty mësojmë shumë më tepër edhe rreth këtij kursi trajnimi që Erion Bogdani po zhvillon aktualisht në Shqipëri, në Tiranë. E ndjekim. Prej 20 vitesh ka qenë një ndërridhujt e tifozërisë kuqezi. Erion Bogdanin e takojmë sërish në Tiranë. Pas vitesh karriere të suksesshme si sulmues, djaloshi nga Tirana tashmë është në ndjekje të një tjetër ëndra, atë të trajnerit. Golashënuesi legjendar i kombëtares shqiptare rrëfen për kamerën tonë pasionin dhe dëshirën e tij për këtë profesion të ri. Si se pa dhe më bërë para, kisha arruar që të gjungloj edhe topin, për arsye se kam një vit që stërvitem pak, los pak vetëm kalçeto, me gjitha të tani kam qef që bëhem pjesë e futbolit, por me një pun tjetër, si që është puna e trajnerit. Dhe shpresoj të më thënë që ti mësoj sa më mirë edhe fëmijëve dhe moshës të rritur që si duhet futbolit me atë mendimet që kam unë për futbolit, dhe shpresoj të më thënë që të kemë rezultate dhe si trajnerit. Ky është kursi i tretë që Bogdani po zhvillon në shkollën kombëtare Loro Buriçi. UEFA Pro është stadi i fundit pas përfundimit me sukses të dy kurseve të tjerë, UEFA B në Itali dhe UEFA A në Shqipëri. Ndjekja e këtij kursi ka qenë një sakrificë për të, pasi është dashur të shkputet prej familjes së tij, më konkretisht bashkëshortes Roselës dhe të birit Aleksandrit. Në total, janë 7 lëndë të cilat futbolisti duhet i ndjek për të marrë të gjitha njohurit që një trajner profesionist duhet të ketë. Aktualisht, e ndjekim me kamera në orën e mjekësisë sportive, një ndër lëndët teorike të domosdoshme për formimin e tij. Në këtë eksperiencë të re për Erionin, nuk do të mungonte dhe ish shoku i skuadrës, me sfushori Klodian Duro. Ashtu si vite më parë, kur ndanin së bashku emocionet e fitoreve mbi fushat e blerta, sot ata ndajnë bashkë synime dhe aspirata për të ardhmen. Kur në klasë, do më thënë, bashkë dhe Klodin, që e kam shokun tim dhe kemi luajtur shumë ndeshje me kombëtare në bashkë, kemi qenë dhe në dhomë bashkë, kemi ndarë
shumë gjëra në fushë dhe kur e pash domethënë në klas ishte një kënaqësi e madhe, për arsye se thash domethënë me Klodin kam marrëdhënie shumë të mira, kemi qenë në shok dhe praktikisht që ta ndajmë edhe këtë kurs UEFA Pro me Klodin është shumë gjë e bukur. Së bashku njihemi mjaft mirë me njëri tjetrin dhe kjo është e gjëja më e mirë që edhe këtu shkëmbejmë ato eksperiencën tonë, por tashmë jo mos si futbollist, por në ato të trajnerit. Si derisa deri në këtë kohë kemi qenë pak më të lirshëm se duke qenë rolin e futbollistit dhe vetë ky rol ta lejon atë që dhe kënaqësinë dhe shakas, kurse tani jemi më të përqendruar, kërkojmë që këtë eksperiencën tonë në futbollin e luajtur t'ia transmetojmë brezit të ri. Por si e shohim veten në të ardhmen në rolin e trajnerit të dy djemtë të kombëtares? Në jetë të ardhme e shohim veten të dy në rolin e trajnerit dhe nëse do të na përplasim pasaj që t'jemi kundërshtar, sigurisht që ekipi im do fitoj. Qershori 2015 do t'jetë muaj në të cilin Bogdani do t'lerë përfundimisht futbollin aktiv, duke varur këpucët në Gozhd dhe për t'ju përkushtuar profesionit të trajnerit. Erion Bogdani, vazhdojmë të krasin edhe në atë klasën e studentëve të rinë për t'u bërë trajner në të ardhmen Bogu. Po, janë. Pastaj me gjithë aty, faktikisht kam pasur edhe dy trajnerë që më kanë servitur te moshat e trive, siç është Ilirs Paiu që doja ta përshëndesja, edhe lojtarë të tjerë aty që janë duke bërë trajnerë që kanë luajtur me mua, desha përshëndesje të gjithë kursin dhe gjithashtu dhe profesorët që na japin si më thon drejt. Po ndërkohë edhe Klodian Duro nga kohë bënte të njëjtin gjë, dha ai kursin për trajner apo jo? Po. Siç jeni takuar aty. Po. Dy ish koleg, sërish ndoshta në të ardhmen koleg, po edhe kundërshtar. Edhe kundërshtar. E ardhmja jote si trajner, ku e parashikon? Në Shqipëri apo në Itali? Jo, unë faktikisht kur bësh trajner në fillim fare nuk diskutohet, domethënë është si të bësh futbollist për herë të parë, do ta fillosh eksperiencën aty ku do dalim. Megjithatë, unë kisha qef që të rija në Itali. Megjithatë, futbolli nuk e di edhe si herë, për arsye se edhe unë kur e fillova futbollin e fillova në Shqipëri, pastaj dola në Turqi, pastaj shkova në Kroaci, pastaj në Itali ku në Itali luajtë për shumë vjet. Domethënë nuk është e planifikuar, është kur bësh trajner mund të marrë edhe një skuadër edhe nuk e di nga Greqia ose kam pasur edhe një ofertë me anë të trajnerit tim që kam pasur për shumë vjet në Itali, po ai ka shkuar në Japoni dhe më bëri një telefon që më tha që un kam qejf që ti të vish te stafi im në Japoni në Tokyo. Por unë sa e lash futbollin, preferova do më thënë që këto dy vjetë përshë këto kurset e trajnerit, dhe pas ta i thashen që ose do vish pak më harë se Japonia, të vish në Europë. Është pak largë. Dhe faktikisht ishte qik largë edhe për familjen time, për asysu se sa e mbarova futbollin, dhe në Itali, do më thënë, edhe pse është afër, kam ndryshuar shumë qytete dhe nuk është letë, do më thënë, dhe për familjen time dhe për nuk... Familja jote ndërkohë nuk është vendosur, ajo ka qëndruar, pra bashkëshortja jote vazhdojnë qëndronë në Itali, po, në Itali, jo, ka lëviz me mu, ka lëviz... Aktualisht ajo është me ty, tu në Shqipëri? Jo, tani është në Itali, për asysu se erdhe në Shqipëri vetëm për një javë, ashtu do ikë pa, pastaj mujin tjetër do vazhdoj për kursin. Megjithatë, kur luaj futboll nuk diskutohet, kur kam luaj të futboll, kam ndryshuar shumë qytete dhe bashkëshortja për herë ka qenë me mua. Ne po e shojmë ndërkohë në foto, janë fotot e dasmës suaj këtu, apo jo? Është bashkëshortja jote Rosela Ariodante, është italiane. Si, po. Është juriste, erdhi. Si, ndoli. Është juriste në profesion. Po, juriste në profesion. Sa kohë keni qenë martuar që keni bërë dasmë? Kemi 4 vjet. 4 vjet. Po, 4 vjet që kemi bërë dasmë dhe kemi edhe çunin, domethënë që është 3 vjeç dhe tani është bërë 3 vjeç. Po, 3 vjeç, po, është rritur. Edhe djali quhet Aleksander. Shumë e bukur, djali dhe shumë i mirë. Një familje shumë e bukur, e mrekullueshme në këtë foto që ne po shohim. Si jeni njohur me bashkëshortën tuaj? Jo, jam njohur midis miqve që kam pasur në Itali. Megjithatë, fillimi ka qenë për herë, domethënë ka qenë që rrishim si shok dhe pastaj domethënë lindja jo ndjenja dashurisë dhe mbas 7 viteve erdhi edhe martesa. Pas 7 viteve. Po, erdhi martesa. Njohje, erdhi martesa. Më pas erdhi djali Aleksander. Si e ndryshoi jetën tënde ardha e djalit? E ndryshoi shumë, për arsye sepse
vetëm të thënë, kur bësh baba, të më thënë, ke më shumë emocione, dhe të gjyra që më përpara i bësh, je shumë, si thënë, i përgjeshëm për, nuk diskutohet, të më thënë, për jetën e fëmijës. Me gjitha të jam shumë i gëzuar, për shqyës e kam një fëmijë shumë të mrekullueshëm, dhe kur ikin shpi, të më thënë, në herë që iki, dhe si pak, të më thënë, ai ta ndryshon komplet kur e shikon, ta ndryshon komplet. Ta e gjithë lodhje, kështu tha. Ta e gjithë lodhje, po. Kur hynë në shtëpi, sado që ti jesh i lodhur gjatë ditës, sa të pritej të përqafon. Po, ti jep emocione, po. Me të dëgjuar e kam. Është vërtet, ti jep emocione. Më thuaj diçka, po djalit ti pëlqen futbolli, mendon që do bëhet një futbollist të ardhmen? Ka ndonjë lloj tendence të tilla apo? Unë tani domethënë e kam lënë që të luaj pak me topin, edhe pse është i vogël, që ti mësoj çik ato koordinacionet. Megjithatë nuk e shikoj tani për tani që të bëhet futbollist. E rëndësishme është që të merret me sport, për arsye se sporti të mban të ri, ta zhvillon trupin mirë dhe unë shpresoj domethënë që të bëj sport. Nuk ka problem domethënë të bëj futbollin profesionist që kam bërë unë. Kam qejf domethënë që edhe të lozi tenis ose të lozi ose të bëj notarin ose të merret me sport. Të merret me sport. Kjo është dëshira e babait. Pastaj nëse ai e zgjidh atë si profesion, apo si profesion, po. Rëndësishme të merret me sport, për arsye se edhe sporti në përgjithësi ta zhvillon trupin. Po. Këtu jemi duke parë një foto ku familja është shumë e zgjeruar. Po, është vërtet, është vërtet. Këtu janë... është mamaja dhe babaj dhe gjyshja ime. Me gjyshën time kam pasur një raport shumë të mrekullueshëm. Dhe... Një mbiemër të famshëm, një mbiemër të njohur, një mbiemër që i përket traditës edhe historisë të Tiranës, pak të kryeqytetit. Bogdani është një rrugë që mban emrin e familjes suaj, rruga Bogdani, rrugë shumë e famshme. Jemi në qendër të Tiranës. Po, jemi të shumtë në numër, jemi të shumtë në numër. Sa kemi dhënë dhe emrin rrugës. Rrugës, po. I kemi dhënë të emrin. Ndërkohë, fotografia që po shohim këtu moment është me vllain tënd. Vllai im Binjak, po, jemi Binjak. Veçi jeni Binjak, shumë interesant. Po, jemi komplet ndryshëm, për arsye se unë në qesoj mamit kurse i babait. Megjithatë kompletohemi i mirë këtu. Po, kur jeni po, binjak, po mirë të ndryshëm apo jo? Se imagjino të kishit çuni saj. Është vërtet. Me siguri vllai do prezantoj gjithë andesierën Bogdani. Është vërtet. Kush është më i madh nga ju? Jo, un jam 5 minuta më i madh se. 5 minuta. Megjithatë për 5 minuta nuk bëhet diferencë. Na herë merr ai. Mirë, këtu jemi sërin me maman tënde, kam përshtypjen. Me siguri, prindit e tu janë shumë një djali cili ka qenë kaq shumë suksesh, me siguri shumë të knaqur me gjithë shka ka arritur djali tyra, apo jo? Po, cila është marrëdhënia që ruan tani me prindrit e tu, me pjesën tjetër si tu ashtë të familjes? Po, kam një diskutohet, më thënë, ajo është nëna, babaj dhe vllaj, nuk diskutohet, më thënë, është jeta ime paralele, më thënë, kam familjen, po jeta ime. Jam rritur me ato, kam shumë respekt, domethënë për familjen time, të gjithë ato që kam bërë, ja dedikoj familjes time, për arsye se ato më kanë rritur, ato më kanë edukuar dhe shpresoj domethënë që mos t'i bëj pishman për gjithë jetën. Jo, jam e sigur që janë shumë krenar për ty, sepse ke arritur vërtet gjërat shumë të rëndësishme. Federata Shqiptare e Futbollit të ka propozuar të jesh zbulues për talentet e reja për ekipin kombëtar. Është sakt kjo? Po, është sakt, është sakt, për arsye sepse edhe presidenti i federatës më mori në telefon, ishte vetë ajo që unë një kërkova, për arsye sepse që të bësh trajnerin duhet të kesh dhe pak eksperiencë. Dhe unë pavarësisht se kursi i trajnerit mbaron në qershor dhe çdo javë të muajit unë do jem në Tiranë për të ndjekur kurset. Me që unë jetoj në Itali dhe kisha domethënë ato 23 ditë të muajit që ngelën, unë kam qejf që t'i zhvilloj duke parë edhe fëmijë duke luajë të futbol, duke parë dhe stërvitjet edhe kategorisë parë, për arsye se kam luajtë shumë në Itali, njof shumë drejtora sportiv, njof shumë trajnera, dhe kisha qef domethënë që të bësh atë eksperiencën time duke parë dhe futbollin, duke parë dhe trajnerë ndryshëm të Lazios, Palermos, Kievos, të Veronës, dhe pastaj me ato si që mendoj pastaj futbollin, kisha qef domethënë që të bësha rolin trajneri duke marrë një eksperiencë edhe nga trajnerët e ndryshëm që janë kategoritë parë. E ardhmja e Shqipërisë në futboll, mendon që ka talente? Po, nuk diskutohet domethënë që ka talente. Megjithatë duhet për mendimin tim duhet
ka talente, megjithatë duhet të rriten dhe më shumë kushtet. Rriten dhe më shumë kushtet dhe faktikisht pavarësisht dhe futbollit dhe talenteve duhet që të marrin, domethënë duhet ta ndjekin dhe shkollën, për arsye sepse një futbollist i mirë nuk bëhet domethënë me një ndeshje, nuk bëhet me 5 ndeshje ose me një vit, bëhet domethënë gjatë gjithë karrierës duhet të luash mirë. Dhe futbollisti nuk është thjesht futbollist. Unë e kam parë domethënë në Itali, pavarësisht se kam luajtur 13-14 vjet, e fundit kam luajtur në Itali, e kam parë që të bësh futbollist i mirë duhet të jesh duhet cilësh edhe mirë, duhet cilësh me shokut mirë, duhet cilësh me trajnerin mirë, pavarësisht që në futboll duhet të kesh dhe cilësi. Dhe unë shpresoj domethënë që nesër pas nesër kur të bëhem trajner, dhe këto do t'i mësoj edhe domethënë dhe atyre që dhe futbollistë të mi, që përveç futbollit duhet të jetë dhe mënyra sjelljes, duhet të jetë dhe mënyra e komunikimit dhe nuk diskutohet, domethënë duhet të jetë një grup për të arritur rezultate. Më vjen mirë që edhe në fund të kësaj interviste e sollëm edhe si një mesazh për të gjithë të rinj, ndoshta që duan të ecin në gjurmë dhe zuaj që të bëhen edhe ata futbollistë të suksesshëm. Ndoshta kjo ishte një nga këshillat për të bërë një sportist i mirë, por sigurisht që ka shumë të tjera, apo ka shumë punë dhe pasion pa diskutim dhe përkushtim absolut, apo jo, që është vërtet aty kudo, Majën. Është vërtet. Dhe duhet ta përballosh dhe presionin, për arsye që të bësh futbollist i mirë ka edhe shumë presione, për arsye sepse je gjithmonë nëpër faqet e gazetës në të mirë në të keq dhe nuk diskutohet që nuk duhet i lexosh kur je futbollist, nuk duhet i lexosh shumë ato, edhe kur luan mirë dhe kur luan keq, për arsye se duhet të ndjekësh dhe rrugën që ke nisur, sepse dihet që në futboll, domethënë unë flas si sulmues, kam humbur raste të pastra, kam shënuar gola, por në futboll duhet se cilit ketë një ekuilibër dhe të eci për parë, do më thënë, në rrugën që ka zjedhë. Gjithëse, jam e sigur që sportistët e rinjë do të jenë në duartë të sigurta. Të trajnerit, të Erjon Bogdani tashmë. Shpresoj për... Në vitin 2015, përfundon ka përshme në gjithë periuda e trajnimit tënë dhe mund të fillosh të ushtrosh të profesion tjetër. Shpresoj që të jenë në duartë sigurta, prandaj po mësoj shumë, po shikoj dhe trajnerit e tjerë si stërvizin dhe shpresoj të me thënë që të bëjmë një trajnerit mi edhe ose t'i apë dhe atyre futbolistve kur t'i trajnoj t'i apë mësime shumë të mire për futbolin. Edhe unë të uroj shumë suksese, të realizohen të gjitha këto dëshyrat të tjera dhe qëllime e objektiva që jemë vetës, të falenderoj shumë që ishe këtu për këtë intervjis, një intervjis shumë interesante edhe shumë e pasur me gjithë shka. Të uroj pun të mbarë edhe suksese të tjera. Shumë falenderit dhe ti. Falenderit. Ne kemi publicitet, takojmë pas pak. Shumë falenderit.